Kina me po kër. E dhe vloj me allë pse e ka menu visari më koni ditë. Pse visari qitin rënd dytë me kaldu që shqiptarët jenë të mirë o jenë i këllëcë. Shqiptarë din me dorës tjetëre. Kjo pat nivel ma gjanë gëmë abe. Kjo roki pak ma fellë. Kjo dorës të me kaldu ku shqim. Na, e nuk e prita që njërës ka me bo një gjëtilë. E kuptom prajmë. So me fatalitet ka më gongje. Visari, pavarësisht që është me një realitet show, e ka një karierë dhe një vizion atje larë. Mirë po, nuk ta bëj grupën, asë për por, asë për mas. U mundova mi u kaldu tjerëve që ru në pi grupa, po më nuk ju kaldzaj, po binë vetë. Që është delë faqe borë njëri, prej një rëthonë në tilë, pa i buke e shkërgujtë, pa u bujnë intriganë. Se publiku nuk më ka dosht për intriga mu. Publiku ma dëmë veç aton jëmë të evo. Mirë për publiku ta shë ka kuptu. Së është pahiri, pahiri ndodhë një avë, nuk ndodhë dy avë rrështë. Te kapi e më një avë në. E marë mindilin e këtë. Për te marë mindilin e këtë veç ullëna. Në të vindu të marën të një tjerë. Së në rrimë për i metër të më. Nuk kam nevoj me shku në fusha të huja. E në të vindu të mujnë tokë të me të kështë. Ove që ko marë, po më vinë me dëshmu, edhe një avë, një herë pa iri, dy avë ku ka pa iri, java tretë është finale, se krejtë e zhojnë që nuk ka pa iri, tri avë rënë. Kaqë, që më dhëtë bëgë pasë më ka, më kalion që të slavë. Hej, ka për këtë farë kaqë që këtë farë lofë ishë mëse, më ka metë. Lërando, rëdrejtë, se shohin të në tokë. Shëllë dhe Zote, edhe nëse ga bënë, kur nuk e bënë me qëllim, nuk o gabim. Se e falin. Është gabim, po falin tjerë. Aman, aman, o gani boba. Aman, aman, o gani boba. Kërë? Falë. Shampion. Fal. Fal Biraç. Thuna në laft mal. Shabë të qëllon do shabë. Qëllon. Oh. Fort, shabë fort. Bira, a këtë vullë keq a mirë? Jo keq. Po? Kom zonë heq, edhe këm thonë kjo në... Këm ka thonë, dite në... A por me thonë? Thuj, po, së kom thonë diska keqë. Ja, be më stanim për të ngutë, po, dhe së da me thonë. Kërë ka di që ti je ma e preferume. Ma di sa më jenë. Birë, bre, s'pe kuptojnë që nuk jenë, nuk ka nevoj publiku me po këtu vajzbe, me po depresionin, allo, se Bolkan Gargezi ashtë. A, ta ka nevoj për të busë qeshë, o, dajë. Unë e i sigur t'jëm që qmimin, e kom fitu, veç që e di që asë në shqiptarë së ndrë kanalën kërë që më të fëllëm. Aj, në që kjo është për mu, që kjo është për mu fitur, vitorovë, lo. Që kjo, kukë i bajoti s'ka me bërë, kërë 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 Bendo. Kanë shi televizor. I kanë shi, të vesh ka mon kur të kërët Big Brother e blem një tri. Do, këtu që ajo apin e energi. Ajo të kuptu, borë. Po, po, po. Që kjo është fitore? A ma din shka? A din shka? Prit. A më krim. Ej, da të zgërë. Ej! Na, shqiptarët. Thojmë, kujdes më s'kejnë drasën e kalbër. Ate kur lagët shpishiju drasa, aty është e butëmë, kur shkejnë shafanë. Po tjertë s'pe kuptojnë që unë nuk shafajnë në qatë drasë, i këmë 20 kila. E sakt drasa, të gjash drasa. Vendi fagotënës, vajtë së këvendi vendi zëvojshtës, vendi s'ti kaputë, vajtë së shmejnë. Me drafë dritës, El të shonë. E sakte, ba, ich hab 20 kg. Edhe qatë...
Për që ato nuk e këshyri tokën gërë. No, man, e.